Rruga e Vëllëzërit Gërvalla në Ferizaj i poi kthehet pamja e dikurshme. Në këtë rrugë filloi mbjellja e drunjëve dekorativ. Ata po i zëvendësojnë drunjt të cilët ishin prerë vite më parë me rastin e zgjerimit të saj. Qytetarët ferizajase mirëpritën rikthimin e drunjëve në këtë rrugë shumë të frekuentuar të qytetit, mirë po thonë se ata duhet të mirëmbahen. Po ta drunjët janë mirë se ordhën për natyrën, gjelbrim i mirë, por duhet edhe mi kultivu, mi rujt që me konën gjithmonë nivel si e lipin. Kjo mjeli është e qëllume, është e mirë, është mirë se ordhe për rrugën tonë, dhe zgërvolla. Kjo është shumë zbukurim i mirë, edhe është shumë projekt i qëllume. Mirë, të mirën, kanë për marak po e zbukurim këta, ta mërmenja, zdo thënë që fillon diçka pritit me ti. Por, si pas drejtoreshës të shërbimeve publike në komunën e Ferizajt, Mimoza Fazliu, edhe në për rrugët tjera do të mbillen drunjë të tillë në kuadër të projektit për gjelbrimin e qytetit. Do të mbillen 422 drunjë, do të në dy antë, në fillim të rrugës Vëllëzërit Gërvalla dhe të këndan të tek magistralia. Ne do të edhe rrugën 12 qeshori aty ku nuk ka, do të ku janë vrimat e hapë, e hopëra, do të vazhdojmë me këtë projekt, do të tje, edhe do të vazhdojmë edhe në rrugë tjera, do të ku, edhe rrugën e Regjebislimi ma vonë, këtë përfundon rruga. Projekti i mbjelljes së drunjëve komunës së Ferizajt i ka kushtuar mbi 24.000 euro. Mbjellja e këtyre drunjëve në rrugën Vëllëzërit Gërvalla në Ferizaj do të zgjas një muaj.